Joni, përveç kësaj lëkure që e ka tregulluar mirë si pranë të mos. Gjuhë, në këtë gjuhë dhe 5 minuta më para thua që unë bëra ndërmjetësin për të shuar zjarr, për shuar zjarr tjetër. Ora bën ndërmjetësin për më shpëtuar ndaj gjatë partisë demokratike. Jo Lulbash, Lulbash është djeg në kthetat e veta. Po është gjuhë që nuk shkon. Po mirë, po për të gjuhën gjuhën 2022-shin ta fëmi që lindin në këtë vend. Që janë gjua që flet të shkojnë në Bashkimin Evropian, duhet të shkëputen ta, me mishë me shpirt nga gjua e mëshimit. Ky njeri dhe bashkëpunëtor në Afërtina, nga shpitja, nga abuzimi, që ta njerës që dojnë me shku nuk, Bashkimin Evropian, duan të krijojnë para pa punë, pa djes, pa ndërshmëri. Kush më? Ky burrë. Ky burr s'po i them të man, më falë Albanas, pëse e ke prapa më atje. Ky lloj njeri ju... Ky njeri ju që ka prodhuar një brez që duan të shkojë në Bashkimin Evropian duke shqitur drogë, duke bërë korupcion. Kush ta thakë të boj Lulli, kush e prodhoj Lullin? Ky është. Se kam dhejt pytje, kush e prodhoj Lullin? Dhe jam dakord dhe kush e prodhoj Lullin? Ta që unë e që e ka prodhoj për të një gjë që këta të dy kanë pas një marveshje, the, po fatë kejsi ishte prishi basha. Pytja ime është qa marveshje kam pasur? Pas një marveshje dhe mëllan, unë jam deputet i përjetëshëm, ti e... Para 4 vitesh, në qovë se është gabim njërzor, si investim, si burim njërzor i gabuar, falem drejt, gabon njërë, ju dhe kërkën falje. Në qovë se është i imponuar nga dikush tjetër, haram të apovë zotin atë investimin që kena bot të kjo, të këpartia demokratike.